Nina, ndërsa unë jam Anna. Dhe ne jemi Travel Bloggers. Sot do të japim vlerësimin ton për një hotel në Golem. Ai është aq i mrekullueshëm sa ne do t'i vendosim 5 yje, sepse ai ndodhet në vijën e parë të detit në plazhin e Golemit, edhe pse aty nuk ka ujë dhe drita. Madje ju do të kënaqeni aq shumë, edhe pse aty do të gjeni kulmin e parehatis, kur të shihni nga dritarja e dhomës tuaj rënojat e papastruara nga dëmi tërmetit të fundit. Dhe në këtë hotel kaq fantastik do t'ju mirpres të dera pastruesja që do rrie mbështetur te shkopi fshesës dhe do shohë gjithë bezdi dhe e dini çfarë, do ju futet në dhomë dhe do preki sendet tuaja personale. Ju do të kaloni një eksperiencë të paharueshme kur të mësoni se valizat do t'i ngjisni nga skalët, pasi aty nuk punon asansori. Do emocionoheni kur të sikoni çarçafët që do të ndrohen vetëm një herë në 2 javë. Aty nuk ka kondicioner dhe muskonjat janë të një madhësie të pakrahasueshme. Lëra është e mbushur plot e për plot me mbeturina të mbuluara dhe ju do të surprizoheni duke hedhur çdo hap dhe do të shihni çdo mbeturinë dhe kanalizimet në bregdet. Do të zëvendësojmë pa frikë kushtet skandaloze në tualetin e hotelit tuaj duke ju bërë të ndiheni kaq komod në natyrë. Sazlonat me hartat nga djersët e pusuesve do t'u sjellin dërmend çarçafët e komësies për ball që mamaja juaj ju ka sharë gjithë jetën dhe ju bën që të përjetoni nostalgjia. Dhe di çfarë është e fundit? Që çmimi i kaq i lartë i gjithë këtyre shërbimeve që ne sapo ju tham, do ju bëjnë që të ndjeni mahnitës nga shija e kripës së detit në lëkurën tuaj, sepse do rrini pa u larë 4 ditë. Sepse ju gjithmonë harroni shampon të merrni me vete në plazhe për t'u larë në një banjo publike. Ky ishte vlerësimi ynë. Ne jemi Travel Bloggers. Bye bye. Bye bye. Mos harroni subscribe.